Përshëndetje miq, mirë se u takuam në të mësim të ri. Siç e shihni edhe nga titra, tema e sotme titullohet Fazat e programimit në C++. Mësimi 4-7, libri TIC 10 botimet i dart. Le të vazhdojmë pa humbur kohë. Përmbajtja e kursit do të përmbledhet në këto pika kryesore, si në situatë përgatitore, në rezultatet e të nxënit, në fjalë kyçe, njohuri të reja, veprimtari. Dhe ky mësim është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën TIC 10. Në situatë përgatitore, mendo rreth hafave që duhet të ndjekësh për krijimin dhe ekzekutimin në një aplikacioni në C++. Vlerëso rëndësinë e tre elementëve të sistemit C++. 1. Mjedisi për zhvillimin e programit, 2. Gjuhën programuese, 3. Libraria standarde. Kjo është një hyrje, një para përgatitje për zhvillimin në një programi aplikacioni në C++. Në rezultatet të nxënësit, në fund të këtij mësimi, nxënësit duhet të jetë i aftë të dallojnë, pra dallon hapat e krijimit të një programi në C++, vlerëson rëndësinë dhe rolin e çdo hapi për një programim të saktë, dhe e treta, pra rezultati i tretë, provon të ndërtoj programe të thjeshta në C++. Në fjalë kyçe, të kemi parasysh këtë fjalë, pre-procesim, pra para përpunim, linkim, lodim, ekzekutim. Pre-procesim, linkim, lodim, ekzekutim. Hyrje për klasa, çfarë kupton me klasa? Arsyeto se çfarë mund të gjesh në një librari klasike? Në C++, vendin e librarive kanë zënë klasat. Sa më i pasur të jetë koleksioni i klasave, aq më lehtë është puna e një programuesi i cili përdor të gatshme këto funksione. Në mësimet e mëparshme ku kemi folur për gjuhët e programimit, ne kemi folur edhe për programimin orientuar objekt, ku thelbi i programimit orientuar objekt janë objektet dhe klasat. Objektet janë pjesë e klasave dhe si rrjedhoi, objektet dhe klasat, ne i aksesojmë klasave nëpërmjet objekteve. Dhe thelbi i punës pikërisht klasat. Tani vetë C++ ka një librari të caktuar, si çdo gjuhë programimi ka një librari të vetëm, librari standarde, dhe bashkësia një librari standarde që është në këtë librari përfshihen ato që quhen klasa të ndryshme, header files një fën ndryshe këto, dhe në këto klasa janë klasa të gatshme, nuk janë gjë tjetër një bazë kodesh, të cilat e ndihmojnë një programues të zhvillojë më lehtësisht programet në mënyrë më të thjeshtë dhe më efektive. Duke krijuar klasa dhe funksione, mund të kontrollohet lehtë kodi i C++, por për lezimin e tyre duhet kohë dhe mjaft durim. Ne kemi dy lloj klasash, klasa të gatshme në librarinë standarde të C++-it, por kemi edhe klasa që mund të krijojmë vetë ne. Pra, ne mund të përdorim njëkohësisht klasat e gatshme nga libraria standarde të C++-it, por edhe klasat që mund të krijojmë dhe vetë ne. Klasat dhe funksionet gjithashtu. Në hapat e krijimit të një programi. Për të krijuar një program, do të ndjekim këto 5 hapa kryesorë. Faza e parë, shkrimi dhe ruajtja e skedarit. Për të shkruar një program, së pari duhet të hapësh skedarin përkatës. Por që të krijosh një skedar në C++, nevojitet një program editor, pra një program i vlefshëm që jo vetëm që një gjuhë e programimit, por ka edhe mjetet për ta bërë këtë gjë. Skedarin e ruan si të gjithë skedarët e tjerë me përfaqësen përkatës, në rastin e C++ kemi CPP. CXX, C e tjerë që tregon se ky skedar përmban kod C++. Le ta tregojmë të gjithë nga ana praktike. Shkojmë tek desktop. Në desktop në këtu kemi pikërisht compilerin CodeBlocks. Hapim pikërisht këtë program, CodeBlocks. CodeBlocks. Presim pak dhe sa të ngarkohet programi. Pra, programi u ngarkua, atëherë, siç e shpjeguam dhe
Në fazën e parë, shkrimi dhe ruajtja e skedarit për të shkruar një program, së pari do të hapësh skedarin për kartë. Ne do krijojmë një skedar në C++, atëherë shkojmë pikërisht krijojmë create new project. Në komandën create new project, shkojmë pikërisht tek opsioni console application, do punojmë në fitisin console application, go. Ky është një program compiler, një vetë ndryshe, i cili ka dhe mjetet e nevojshme për të zhvilluar një gjuhë programimi. Në rrasin ton, ky është dedikuar për gjuhën C dhe C++, next, ja ku i kemi të dy gjuhët, C dhe C++, në zjedhin pikërisht C++, next. Te project title, unë po vendos pikërisht emri në fazat e programimit, fazat mund të bëja programimit. Po përdojnë e mërtim, pikërish vetin e fashme kamel. Pra, fjalla e parë me dvogla, pasa fjalla e dytë veç, do fillojmë shkonja e parë me gëmë të madhe, si gungat e dheves. Fjalla kamel, thot dheve, te folder të kërjet projectin, në këtu kemi disa kemi tre pika, të klikojmë të butonin me tre pika dhe kemi disa opsione për të zgjedhur lokacionin se ku do ta vendosim pikërisht këtë skedar. Këtu mund të kërkoj për një vendodhje të caktuar, për shembull, mund të kërkoj në foldera të ndryshëm. Por në rastin tonë do ta ruaj direkt në projekt në desktop, si projekt veçantë. I japim OK, pra kam gjetur desktop. Emri programit është fazat e programimit dhe në këtë mënyrë kam realizuar këtë hap. Project file name është fazat e programimit .ctb në rastin ton. Japim next, finish. Në rastin ton, pra ku kemi në management, në dritaren management, e zgjeroj pak, në këtu kemi pikërisht në works. Në workspace kemi emrin e projektit, fazat e programimit dhe te source, po të hap source te main.cpp, main.cpp, jap doppio klik te kjo. Në mënyrë automatike na del struktura kryesore e programimit në C++, e cila është veçanti e compilerit code blocks. Besoj se jam i qartë për hapin e parë. Në rastin tonë ne kemi krijuar një projekt, në C++, në gjuhën e programimit C++, dhe skedarin që unë do bëj tani do ketë pikërisht rrafacesën main.cpp. main.cpp. Ne programin tonë do ta zhvillojmë pikërisht në një funksion të veçantë, jemi në mjedisin konsole në funksionin main. Pra, ky skedar burimor, do themi ne, ky kod burimor do ndodhet është pjesa burimore e projektit fazat e programimit. Besoj se kam qenë i qartë. Atëherë, ky është fajli i burimor, që thamë neve këtu mund të shtojmë ato që quhen klasa të veçanta, standarde, pjesë e bibliotekës ose librari standarde të C++-it, për shemb po thoshja thurje, mund thoshja thurje include iomenit. Gjithashtu, mund të shtoj edhe një librari tjetër, iostream, iomenip string, për shembull. Mund të shtoja klasa të tjera. Thurje include, këto quhen klasa të gatshme të librarisë standarde të C++-it. Header files, një fen ndryshe. Thurje include C-mathematics, C-math. Mund të shtoja një klas tjetër, për shembull thurje include. Thurje include në rastin tonë të quhen direktiva preprocesorike. Include mund të shtoja klasën vektor. Mund të shtoja klasën algoritm e kështu me radhë, kemi mjaft klasa të gatshme nga C++, secila nga këto na ndihmon neve për të programuar më lehtë. Pra na ndihmon për të përdorur opsionin që të programojmë në mënyrë më të lehtë. Shkojmë pikërisht te prezantimi.
Te faza e dytë dhe e tretë para përpunimit dhe kompilimit një programi. C++. Faza e dytë ka të bëjë me komandën e kompilimit të një programi. Para përpunimit i paraprin në mënyrë automatike fazës së kompilimit dhe të përkthimit të komandave. Këto komanda njihen si direktiva të parapërpunuesit. Gjatë kompilimit, kompiluesi përkthen gjuhën C++ në kodin e gjuhës së makinës. Besoj se është e qartë. Pra, e themi edhe një herë, meqense kemi dy faza. Faza e dytë ka të bëjë me komandën e kompilimit të një programi. Para përpunimi i paraprin në mënyrë automatike fazës së kompilimit dhe të përkthimit të komandave. Këto komanda njihen si direktiva të parapërpunuesit. Gjatë kompilimit, kompiluesi përkthen gjuhën C++ në kodin e gjuhës së makinës. Se kemi thënë edhe mësimin e mëparshëm që në çdo gjuhë programimi, kodi i gjuhës programimit adaptohet në kodin e gjuhës së makinës. Dhe në këtë mënyrë, gjuhët e programimit janë të ndryshme, por ato do të konvertojnë në të njëjtën gjuhë, do të konvertojnë në të njëjtën gjuhë, në gjuhën bazike të kompjuterit, në gjuhën binare, që themin, në gjuhën e makinës. Besoj se është e qartë. Kalojmë. Faza e katërt, lidhja. Kodi makin, i prodhuar nga compileri, i C++ ka bëshleqe. Ky kod lidhet me ndihmën në një linku me kodin e funksioneve që mungojnë, të tilat janë pjesë e librarisë. Kur kjo lidhje bëhet e sakt, atëherë programi jep një imazh të ekzekutueshëm. Linkrat, lidhja, faza 4 lidhja, kjo makinë prodhon nga compileri të ka bëshleqe, ky kod lidhet me ndihmën në një linku me kodin e funksioneve që mungojnë, të tilat janë pjesë e librarisë. Faza e 5, ngarkimi. Mendose ku vendoset fillimisht programi para se të ekzekutohet. Në fillim ai vendoset në kujtesë. Pra, në fillim programi vendoset në kujtesë dhe qande ngarkuesi merr imazhin e ekzekutueshëm dhe transferon nga disku në kujtesë. Elementet shtesë librarisë mbështesin lodimin e programit. Kur themi elementet shtesë librarisë, elementet shtesë librarisë së gjuhës programimit, pra të C++-it në rastin tonë. Faza 6 ekzekutimi. Nën kontrollin e trurit të kompjuterit, CPU, nën kontrollin e trurit të kompjuterit, CPU. CPU është akronimi Central Processing Unit, pra procesori qendror i bashkuar. Programi ekzekutohet pra në truri i kompjuterit është ana simbolike, pra gjithçka kontrollohet nga CPU-ja, procesori qendror i bashkuar. Pra, nën kontrollin e trurit të kompjuterit dhe procesorit, programi ekzekutohet duke zbatuar çdo instruksion të dhënë. Të gjitha këto që i tham në mënyrë të përmbledhur, ne do t'i shohim konkretisht pikërisht në programin ton. Ne do ndërtojmë një program të thjesht. Atëherë, dalim nga prezantimi ynë, shkojmë tek programi ynë. Programi ynë, neve këtu mund vendosim edhe një komend në resht ose program, prov që tregon testimin e program prov që tregon testimin dhe testimin e ekzekutimit të këtij programi, testimin e ekzekutimit e ekzekutimit të këtij programi. Programi. Po, që të regon, këtu kemi bërë një komend, komendet nuk luajnë asë një rol, unë këtu mund thoshja për shemu, kemi një njoftim ku të hello world, mund thoshja për shëndetje nga ajte, për shëndetje nga ajte, nga altini infoteq. Kalojmë më poshtë, mund të thoshja, mund të lija për output më të mirë, mund të lija tre hapsira, për sëri me thonjë za qip, për shëndetje nga ajte, edhe këtu mund të thoshja kut end line, kalëm dy reshta më poshtë, dhe vëmre tani me shumë kujdes, do vëmre pikërisht të gjë, ne kemi disa menu. Ne themi se kemi bërë një program elementar, këtë program mund të avancoj,
Vëmë re që këtu kemi disa menu. Kemi gjithashtu dhe një buton build and run. Kemi menu në debug. Kemi build për sëri menu. Po të klo shkojmë të menuja build. Kemi disa opcione. Build. Compile, current file. Run. Build and run. Rebuild. Clean. E kështu me radhë. Ate, po shkojmë të opcioni build and run, ose fënën nga të tjera. Në këtë rast, programi edhe ndërtohet, por edhe ekzekutohet. Pra ne jemi në procesin e ndërtimit dhe ekzekutimit të këtij programi. Atëherë programi është duke u ekzekutuar, pra build and run, ja. Dhe doli pikërisht njoftimi përshëndetje nga AI-t. Besoj se është qartë. Qoftë do shkoja pikërisht te ky buton run, ekzekutojmë me run. Me njerë, marim ekzekutimin tani sepse është ndërtuar njerë. Por, ne kemi dhe komandën e famshme, komandë mjaft e famshme, për shumë komanda compile, build, compile, current file. Për shkojt e kompilimi, compile, current file. Ose se të lëshim nga të tjera, procesi kompilimit është kryer me sukses. Atëherë, të shohim pak. Pra, compile current file, në mirë është ta kompilosh një programin, pasaj ta ekzekutosh. Po të shkojtë të kjo opcioni build and run, do dalin përsëri në të njëjtin përfundim, përshëndetje nga AI-t. Besoj se kam qenë qartë. Kthehemi pak tek prezantimi ynë, shkojmë pikërisht tek faza e 2 dhe 3. Faza e 2 ka të bëjë me komandën e kompilimit të një programi. Para përpunimi i paraprin në mënyrë automatike fazës e kompilimit dhe të përkthimit komandave. Këto komanda njësi direktiva të para përpunusit. Gjatë kompilimit, kompilusi përkthen gjuhën C++ në kodën e gjuhës së makinës. Ndërsa, të faza e 6 ishte ekzekutimi, ngarkimi mendose ku vendoset fillimisht programi para se të ekzekutohet. Mbani mend që fillimisht neve u vënuam pak, programi u ju deshko të dilte më njëherë në përfundim. Arsyeja është e thjeshtë sepse programi ngarkohet, pra fillimisht programi para se të ekzekutohet. Në fillim e vendoset në kujtesë. Ngarkuesi merr imazhin e ekzekutueshëm dhe transferon atë nga disku në kujtesë. Elementet shtesë të librarisë mbështesin lodimin e programit, lodimin ose ngarkimin e programit. Atëherë, shkojmë dhe njëherë tek programi ynë, këtë program mund të evoluoj, mund të thoshja, për shembull, mund të shkruaja, mund të krijoja një program llogaritësh fare thjesht, mund të deklaroja disa variabla, si për shembull string, shpreha ose fjalia, mund të thosh ja, string fjalia, kam deklaruar një variabël, këtë variabël tani do t'i jap një vlerë, për shembull program llogaritës, pikpresje. Shkojmë më poshtë, string fjalia program llogaritës, deklaroj edhe një variabël tjetër për shembull të tipit int. Dhe këtu mund të merrja dy variabla, variablin a, kur variablet i kemi në njëtin tip, ne deklarojmë edhe në një rresht a, b, c. A, b, c. I lë pa inicializim, nuk i jap vlerë. Atëherë, kut dhe një njoftim, fut të dhenat ose numrat pëthoshja, fut numrat nga tastiera, fut numrat nga tastiera, 2.ka, lëm 2, 2.ka, me thonjës dhe qift, pik presje. Për output më të mirë më në kaloja
Po, mund të kaloja këtu. Një rreshme poshtë, kalojmë përsëri poshtë, fut dy numra nga tastiera, fut numra nga tastiera, edhe këtu mund të thoshja përsëri online. Atëherë, vëmë re që të deklarim mbaron me një pikë presje, të gjitha këto kodë që më përshkruaja janë pjesë e sintaksës së gjuhës C++. Dhe pasi kam bërë këtë gjë, pasi kam bërë këtë gjë, do marr të dhënë nga tastiera. Pra do fus vlera nga tastiera, inputet do t'i marr pikërisht nga tastiera. Atëherë, do thoshja kut numri ose vlera a barazi, mund thoshja vlera a barazi kut vlera a, mund thoshja kështu vlera numri, mund thoshja më sakt numri a baraz lëm një hapësirë, thonjë za qift pikë presje, kaloj më poshtë, sin, operatori që përdojt për vlerë dhe një nga të si, është pikërish operatori sin, në C, sin, në këto dy shenja më e madhe dhe këtu dhe ja pikërish dhe vendos emën e variabilita. E një i ta gjë, që më mos të ardhoj ko, CTRL C, shkojmë më poshtë, CTRL V, përsëri CTRL V. Pasi kam bërë të gjë, ndryshoj an e bëj b, edhe këtu variabli do jetë b, an këtu përsëri do të bëj c, edhe këtu variabli do të bëj c. Do afishoj pikërisht një rezultat, po pas sa të afishoj një rezultat do kryej veprimet, kjo mund të thoshim neve mesatare e tyre tre numrave. Mesatare e tyre tre numrave do ishte e tillë. Kjo mesatare e tyre tre numrave do ishte e tillë. Për shembull, ne do thoshim kryenin veprimet a plus b plus c, barazi a plus b plus c pjestim për 3. Pikë presje, këtu do të shkruaja një vlerë mesatare. Mes barazi me a plus b plus c pjestim për 3. Por kjo vlera mesatare është në këtë rastin ton, ky emri mes do jetë emër variabli. Për këtë arsye, unë do deklaroj edhe një variabël të tipit double, që të kemi një rezultat double mes pa inicializuar dhe vetë mesatare do të ishte e barabartë me a plus b plus c pjestim për 3. Ndërsa variabli tjetër string fjalia që unë krijova që në fillim, mund të përdorosh këtu, kut and line, mund thoshja këtu, fut numër, mund thoshja program llogaritës, thjesht duke afishuar të variabël të tipit string, kut, dhe do thosha thjesht fjalia. Fjalia dhe në mënyrë automatike emri i variablit, pikë presje. Kam ndërtuar një program, qëllimi nuk është që ju të meni domethënësisht veç se çfarë bëju në këtë program, qëllimi është ne tani do ta ekzekutojmë programin. Programi është ndërtuar në llogaritje, pra tani ta ngelë thjesht afishim rezultatin. Ne do thoshim kut mesatarja, që do jetë të jenë të dhëna tipit string, mesatarja, baras, lëmë një output, përsëri në thonjë za qift, output përsëri dhe këtu do jetë emri i variablit, përsëri mes. End line, end line, end line, end line, kalojnë dy reshta më poshtë, pikë presje. Një program i ndërtuar aty për aty, një program logaritës, kjo është programi ynë. Tani, çfarë do bëjmë? Ne këtë program në fillim mund ta kompilojmë dhe një shkojmë pikërisht tek menuja debug dhe zgjedhim shkojmë tek menuja build dhe zgjedhim pikërisht komandën compile current file. Compile current file në fillim programi do kompiloj, ne do kompilojmë pikërisht këtë gjë. Build log, debugger, ja ku kemi të gjithë skedarët e tjerë. Pas i bëj procesin e kompilimit, shkoj pikërisht dhe njëherë tek build, të opcioni build, do zgjedh opcionin build and run. Build and run, neve na duhet një farë kohë. Duhet një farë kohë, si që shpjeguam edhe tek si të shpjeguam edhe tek
prezantimi ynë, pra, tek me, e, ngarkimi, me ndose ku vendoset fillimisht programi pas e të ekzekutohet. Në fillim e vendoset në kujtes, ngarkuesi merr imazhin e ekzekutueshëm dhe transferon nga disku në kujtes. Elementet shtese të baris mbështesin lodimin e programit. Pasi është vendosur në kujtes, tani ne marrim një imazh ekzekutueshëm, u ekzekutua programi, numri A, unë marr një numër 12, numri B, 14, numri C, 16. Shohim, mesatare do dalë 14, është e vërtetë, sepse mesatare aritmetikën ndërmjet 12 dhe 16 është pikërisht 14. Besoj se kam qenë i qartë. E rubrika e fundit është pikërisht rubrika veprimtari. Bëj një shpjegim të shkurtër rreth skedarëve me përpashtesë CPP, CX, X dhe C. Çfarë tregojnë këto? CPP tregon një skedar të tipit në C++, pra është një skedar i ndërtuar në programin C++, po edhe me C++ mund të krijojmë dhe skedar të tipeve të tjerë në formatet CXX dhe C, që u shpjeguan në mësimin tonë. Çfarë ndodh gjatë procesit të linkimit dhe lodimit? Arsyeto rreth rolit të CPU-s në fazën e ekzekutimit të një programi. E shpjeguam pak më parë se çfarë ishte CPU-ja. CPU-ja është procesori qendror i bashkuar, Central Processing Unit, pra në fazën e ekzekutimit të një programi. Programi i regjistrohet një në kujtesë dhe qanë dhe pastaj ngarkohet në një file të ekzekutueshëm. Pak a shumë ja vazhdojmë shpejt e shpejt përgjigjet, jam nxënësi, duhet të mendoj pasi ka ezauruar mi materialin dhe duke parë të video, të ezauroj dhe duke bërë dhe probat vetë në gjuhën e programimit C++ me një compiler të ezauroj pikërisht këto hapa të programit, dhe çfarë ndodh me programin. Pra, çfarë ndodh me programin në fazat e programimit, domethënë. Miq të dashur, ky është edhe mësimi për sot, besoj se kam qenë i qartë. Mirupafshim dhe mirë takohemi në mësimet e tjera.